Deputetja PDK-s Ganimete Mysliu është shprehur krenare me partinë së cilës si përket. Reagimi Mysliut erdhi pasi shefja grupit parlamentar Mimoza Kusari Lila ka përmendur disa figura kyçe të kësaj partie në përgjimet e publikuara nga Gazeta Nacionale. Përderisa ishte duke biseduar me Slavko Simiqin e listës serbe, ajo më tej ka shkruar: "Krenare me PDK-n, le të plasin tradhtarët e këtij vendi."